Jasmine Doqueta. En broma. Mirë mbrëma, ju falenderoj shumë që jeni sot në histori dashurie, në një moment që të gjithë politikanët përsa duket e kanë braktisur dashurin. E kanë lënë pak mas dore, e kanë haruar. Mirë mbrëma, së pari ju falenderoj për ftesën edhe për këtë surprizë të këndshme. Ishte e vështirë të merrnin vendimin për t'ju përgjigjur pozitivisht tesës suaj, për dy arsye. E para, jemi në një moment zgjedhjesh, në pikun e punës, dhe e dyta, të tregosh historinë personale të dashurisë, ta tregosh në publik, është një gjë jo fort e lehtë, apo një vendim jo fort i thjesht për t'u marrë. Por, mënyra se si ju na prezantuat këtë emision, dëshira juaj dhe stafit tuaj për të përcjellë mesazhe pozitive, na bëri që të gjenim kohën për të qenë të pranishëm në këtë emision dhe për të diskutuar apo për të thënë historinë tonë të dashurisë, e cila është një histori dashurie e thjesht, por besojmë që është e fortë. Nga sa pam në klip, ishte dashuri me shikim të parë. E konfirmoni? Unë mund të them që nisja e kësa historie ishte dashuri me shikim të parë, pasi më pas në unjom, edhe njoja konfirmoj që ai shikim nuk na kishte gabuar. Ai shikim që është këmbyë atë ditë, ishte vendimtar. Në atë kohë ishte një emision që transmetohej në stacionet italiane, në mos gaboj, Colpo di Fulmine. Colpo di Fulmine. Ishte paka shumë një shprehje e cila, le ta quajmë, ishte shprehje e brezit e kohës, apo diçka e tillë. Vërtet, për ta përmbledhur me fjalë të thjeshta, mund të konsiderohet një dashuri me shikim të parë, por jo një shikim i parë i cili vendosi mbi gjithçka. Ishte më pas raporti që u krijua midis meje dhe Adeles,
njoftja më mirë me njëri tjetrin, e cila bëri që dashuria jonë të forcohej dhe naturisht ditën kur ne jemi një orë, jemi parë për herë të parë, e kemi kujtuar shpesh, kujtojmë shpesh atë moment. Dhe si thash me një fjali të vetme mund të konsiderohet një dashuri me shikim par apo më sakt një shikim i par tepër i bukur dhe që do mbetet gjatë memorien tonë. Ishte spuntoja e gjithasaj që do të ndodhte më pas. Por të arritur deri këtu ku jemi sot. Kush e zgjodhi lokalin ku u takuat mbasi shkëmbyet shikimin e parë? Atë ditë ne u njohëm, ishim një orë më përpara, disa një dy javë më përpara. Më shikimi i parë ka qenë aprësisht dy javë. Dy javë më parë. Gazi ka pasur ai zjarr sa të ruaj për dy javë. Gazi vjen rastësisht në agjencin ku punoja unë për të bërë një fotokopje, pasi nuk kishte gjetur hapur zyrën ku shkonte zakonisht të bërë atë. Dhe të dy patëm një lloj stepje atë moment. Megjithatë, s'mund thoj asgjë, po ashtu dhe Gazi. Vjen një herë të dytë që mua më duk me arsye, pas më mbrapa doli që ishte me qëllimin për të ardhur dhe njëherë, për të më parë dhe njëherë. Për sëri, ndjeja diçka, por duke mos dashur ti, duke dhe në logikën para ndjenjës, asgjë nuk shprej. Gazi më pyt mos jemi parë më përpara. Ndoshtë atë është në abone, me gjithë se unë nuk e mbaja mëtë. Më duke një ftyre parë, por nuk mbaja mëtë që t'ishin prezentu. Shkëmbym një numër telefoni për punë, pasi unë i thash që këtu jam provizorisht, sepse do gjej një vënd pune ku t'jem ekonomiste, pasi po mbaroj ekonomikun, isha në vitë fundit në atë kohë. Shkëmbym numrat e telefonit dhe lam që do t'akoshim për një kafe. Unë atë periudhë isha me sezon provimesh, e humba komplet, nuk isha e përqëndruar, pritësha një telefon për punë apo për mëtej, atë se dia dhe si atoja, zguzoja zë vete si atoja. Gazi më merë në telefon dhe lejmë që në basi të dilja unë nga puna dhe shkonim për një kafe. Lokalin e zgjodha unë? Po. Atëherë unë po të regoj pa përsëritur Adelën, pjesën time, ndoshta duke i shërbyer dhe të rive. Po, është qëllim. Në një detaj. Kur hyra në agjensin ku Adela punonte, shikimi i parë ishte ai që përmendëm pak më parë. Qëllimi ishte që të fotokopjoja një dokument. Adela nuk kishte fotokopje në agjensi, por tregoi gatishmërinë për të tentuar me një aparat faksi. Doli një fotokopje e cila nuk më hynte në punë, pasi ishte totalisht e palexueshme. Por gjithsesi ishte një zgjatje e kohës së bisedës. Më pas, me të njëjtin dokument, duke ditur që rezultati do të ishte po i njëjti, do më thëmë do të fotokopjoj në fax, por ishte një aparat faxi i vjetër. Biseduam më gjatë dhe me idenë që unë do të mund ndoshta të ndihmoj Adelën për një vend tjetër pune, pasi aty ku unë punoja, pritej që të hapnim disa konkurse. I mora numërin e telefonit, Adela si dridhej dora kur shkruante e emrin dhe numërin e telefonit. Më pas, dhe unë ta marrë apo mos ta marrë në telefon, e marrë një mbasdite në telefon dhe lëm takimi. Kemi shkuar në një lokal në plazh, lokal Buzdetit. Në atë kohë, ishte një kombinim pije që unë e kisha mësuar, birë e përzirë me Sprite,
Jep shumë rezultat tek femrat. Dhe i porosita kamarierin, do më thënë mora unë iniciativën, i thash Adelës që do të provosh diçka që do të pëlqej, dha rezultat. Që kështu dhe biseda pas... Pas ka filluar mbar. Atëherë, filluat të dilnit bashk, që nga i moment, edhe më pas. Vazhdonit si të njohur, apo ndjenit që kishit filluar të dilnit tashmë si të dashuruar? Nuk ka pas një moment të ndarjes me thik të këtyre momenteve shoqëri apo dashuri. Çdo gjë erdhi shumë natyrshëm dhe s'mund të them një kufi ku gazi mund të më ketë propozuar apo çdo gjë ka ardhur aq natyrshëm sa që se bëj. Ndoshta që në fillim dalja ka qenë me idenë e njohjes për dashuri pavarësisht se asnjëherë s'është thënë asnjëherë as tjetra. Ka qenë shumë natyrshëm. Domethënë nuk kemi përdor. Nuk kemi përdorur ato shprehjet. Gocë ka mundësi një minutë. Megjithëse për kohën edhe përdoreshin, vazhdonin të përdoreshin edhe pak. Jo, besoj edhe sot e kësaj dite mund përdoren. Sot duhet përdoren. Po, është e vërtet, nuk mund të thuash një... naturisht, një moment të sakt e ka. Afërsisht, në basë më zgaboj 2 muajsh, një shok i imi ngusht, kishte ditëlindjen, dhe na thon së bashku me gjithë Adelën. Pasi njoha jon ka qenë eksaktësisht në 13 qershor. Dhe afërsisht 2 muaj më pas, gjatë kësaj periudhe edhe në plazh ne takoheshim, rrinim bashkë, ftohemi në ditëlindjen e këtij shokut, rrim deri vonë, në darkë, përcjell Adelën në shtëpi dhe për mua ajo ka qenë puthja e parë ku realisht kam ndier se isha shumë i dashuruar me Adelën. Këtë e sigurt të dashur miq që e tregon për herë të parë këtu në këtë moment. Nuk më tha asnjë gjë për sa kohë u takuan dhe folën për historinë e tyre. Çfarë mendoni se ju lidhi aq shpejt me njëri tjetrin? Apo syt që në fillim dhe pastaj ato e drejtuan dashurinë në rrugën e duhur? Unë besoj në pamjen e parë në shprehjen e syve. Ndoshta nga njerë mund të gabohesh, por në rastin tim unë aty besova. Dhe gazi kur po thoshte për daljen e parë, vërtet që unë së më kishte rastisur që direkt shkoja dhe kafja që pim ishte diku në Plepa. Ishte larg dhe unë nuk e pyesja se ku po shkojmë, se normalisht e kisha menduar që do pim kafe afër zyrës ku isha. Më thënë ishte një besim i brëndshëm, një djalë që hera parë që flisja, nuk e njihte. Më gjitha të jepte një besim. Dhe siguri, dhe, kështu për të ndirë mirë. Ndoshta kjo mund mos jetë si këshill, sepse mund të gënjej, jo gjithmonë, mua ajo, s'më ka gënjur, s'mund të hedh poshtë. Daljet tuaja ishin për miqt, si komentojshin nga miqt, ishin të papritura, apo edhe ata filluan të mësohen me lidhjen tuaj? Para se fillonim të dinim, le të themi rregullisht së bashku, ndërmjet periudhës që u pam për herë të parë dhe u takuam më pas, ka një histori të këndshme që e përmendim shpesh, kur jemi edhe me miqtë e miq, cilët i kam akoma miqtë mirë. Dy shokë të mi, në bazë diteve takohenim, pinim një kafe, apo rinim dhe buzë trotuareve,
duke biseduar një mbasdite, Adela kalon, ishte së bashku me babajn, fjallin, dhe unë pys, njëri nga shokot akoma nuk isha ardhur, e pys, i them, e njef të vajzën, me shumë siguri, tha, e po më tha, unë e njof, tha, shumë gocë e mirë, tha, po është e fejuar. Mua nuk më duk bindëse, pasi mënyra se si ishim parë, ndrimi i telefonit, nuk më duke as pak fakt bindës për një portret si Adeles. Më pas vjen shoku i dytë, akoma më kompetent si i pari, dhe ai sqaron situatën, thotë jo, thotë, është shoqja e vet që është e fejuar. Adela, thotë, emri nuk ja dinte. Por, dinte këto detajet, jam studentën ekonomik, e tjerë, e tjerë. Dhe, ndoshta e curia e më pasme ka bërë të këtë dy që të besojmë të ka i shikimi parë. Por, Adela me drejtë besoj tha që nuk është diçka për të rekomenduar, apo një formule gatshme. Besoj se gjithë se cili në historinë e ti të dashuris, ka të veçantat e ti, unë e thash dhe në fillim, dashuria jonë është dashuri, besoj, e thjesht në histori, si shumë njohje tjera. Por intensive në ndjenjë. Por më pas e curia e kësaj dashurie e bën më të fort dhe bën besoj që të kujtohen dhe ngjarje, momente dhe të duken që pikërisht aty ka lindur forca e dashurisë. Jemi në një moment të veçantë, pasi dëgjuam gjërat bukra, pozitive, nga ato që me të vërtet nga bëjnë të ndjehemi mirë, të qeshim, të bëjmë edhe të bukur e pasere. Kur flasim për të shurin, duke mi bukur. Është e vërtet. Jemi një moment veçantë, kam përbalë dy miqë të panelit, zonjën Anisa dhe zotin Artani Mami. Së bashku me mua edhe ju dëgjuat çfar u rrëfyë deri tani. Me siguri ka emocione për të shprehur, edhe që andej. Vërtet, emocioni kryesor, që të ngjallë historie një çifti i cili i buzëqesh njëri tjetrit, edhe që duken fare qartë që janë një harmoni totalisht të plot, është një emocion jashtëzakonisht pozitiv, sidomos këto kohë në kohë fushate, kur politikanët vetëm i ngërdheshe dhe kafshojnë njëri tjetërin, që politikanët duhet i jenë kaqë normal, dhe pikërisht e këta politikanët duhet kemi besim. Votën time ju e keni pavarësisht në cilën parti do t'ishit. Mendoj që arrija juaj në politikë është një aksident, është apo jo? Doja i përgjigje, po se jo? Jo, nuk është një aksident. Unë e kam sqaruar dhe në emisionet tjera, në emisionet politike, por gjithsesi shkurtimisht, në vitet 90, unë kam qenë student, kam marrë pjesë aktivisht në lëvizjen studentore, kam qenë antar i grevës surisë studentëve. Më pas ka qenë një zgjedhje personale imja, duke qëndruar gjithmonë pranë Partisë Demokratike, por duke mos qënë aktiv në jetën politike. Pas e gjykoja që isha te për i ri, nuk kisha eksperiencë për të vëndë në dispozicion të forcës politike, dhe vetëm në basi mendova se profesionalisht isha i formuar në qytetin tim të Durrësit, kisha arritur të krijoja një reputacion pozitiv, kisha krijuar familjen time, kisha eksperiencë qoftë profesionale, qoftë në jetën familjare, mendova se mund t'isha tashmë i gatshëm për të hyrë në politikë. Kam pasur dhe më parë, duke filluar që nga viti 97, oferta për të kandiduar, por gjithmonë në mirë kuptim dhe me drejtuesit e Partisë Demokratike,
kam gjykuar se nuk ishte momenti dur. Dalja ime e parë në media ka qenë në një televizion lokal në Durrës dhe deklarimi im, cili i qëndroi, ka qenë që un kam ardhur në politik për të dhënë diçka, për të kontribuar. Dhe në momentin që mendova se thash që kisha diçka për të dhënë, pranova. Nuk ka qenë aksidentale hyrja ime në politik. Dëgjoja me shumë qetësi dhe pa dashur ta parajykoj historinë tuaj. Isha i bindur që ajo kishte rrjedhur në një mënyrë fare të natyrshme, pa shumë ohe, ahe. Jam i bindur që të kesh një marrëdhënie normale dhe të qetë. I bie që të jesh i qetë vetë brenda. I bie që në atë marrëdhënie të kesh besim të plotë tek tjetri. Ajo që doja ta mbyllja ishte që ajo formula juaj për birë plus Sprite mund të ishte e suksesshme, por unë jam i bindur që edhe ujë deti po t'i jepi Adeles, ajo do buzqeshte dhe s'do thoshte asgjë. Paneli do s'do ju vjet pak nga privacy juaj, dhe me thënë ishim pjesë të një gjëje shumë intime të uajës, histori dëshurie. Jo të gjithë ju kanë parë si një çift që edhe mund të jeri dëshuruar, ju shikojnë gjithmonë me ikonën lidhur me politikën, dhe më lejoni duke që në panel që duke marë edhe këtë munges privacy nga ana juaj, mos t'ju drejtojë me Zoti Gazmend Oketa dhe Zonja Adela Oketa, po me Gazi dhe me Adën. Më ka pëlqyer jashtë mase stili juaj i komunikimit. Do me thënë, nuk e dini qofë se mira e vurire sepse ishte e angazhuar në dialog me ju, po ishte shumë interesant fakti që i merrit njëri tjetrit fjallën në një linjë mendimi. Do me thënë, flisën në të njëtën kohë për të njëtën fjallë, gjë e cila është shumë e rallë, dhe sigurisht që tregon shumë në lidhje me çiftin tuaj. Tani, ajo që unë doja të dija është nga një pyetje për Secilin. Ada, sa shpesh të ndodhë që burin tënë të pashëm, ose burit tënë të pashëm, t'i përpëlisin sy të femrat? Besoj se shpesh. Por kjo s'është gjithmonë arsye për të qenë keq, apo për të pas probleme, me gjithë se s'mund të mohoj që se kemi fush me lullë dhe ne, që kemi dhe ne ulljet e ngritje tonë, dhe që është normale në një jetë në qift, dhe është normale dhe është mirë që t'jenë këto, sepse shijohet dhe momentet e paqes dhe kuptohet se çfarë ke. Më thënë, shijohet ajo që ke, në momentin që të ka munguar për disa momente dhe të rivjen. Kështu që... Kemi gjithë dërsi në të shizajnë. Dhe Gazi doja që të pyesja, e njihni mirë gruan tuaj? Vetë me një fjalë, sepse kam një pyetje tjetër në vazhdim. Me një fjalë, duhet të thënë po. Sa palë këpuc ka gruaj e juaj? Numërën e... numërin e sakt në total nuk di t'ju a them, por di që ka dhe një pjesë e tyre janë dhuratë e imja. Ky po që është i bukur. Ky ishte lajmi, ky ishte lajmi. Për arsyen e thjesht, pasi për të bler për gruan, gjëja më e thjesht është një palë këpuc, i merë vetëm numërin në telefon dhe... është e thjesht për ju ndoshtë që keni këtë komunikim. Atere, kthehemi dhe njërë në bisedë. E lam tek momenti që filluat të zyrtarizonit lidhjen tuaj me miqtë, dhe më pas vjen zyrtarizimi në familje. Patët vështirësi, apo dhe aty çdo gjë rodhi mirë? Në jetën tuaj ka pas një intensitet të tillë ngjarjesh, do të thonë çdo vit ishte nga një hap dhe ishte cilësor hapi për të mbajtur fort lidhjen. Natyrisht, sidomos tani që jemi prind vetë, kuptojmë akoma më mirë dhe prindërit tanë,
besoj e njëta gjë për të dy familjet, kur vajza apo djali vjen në shtëpi dhe thotë që unë dua një vajzë, apo Adela në shtëpinë e saj ka thënë që unë dua një djali i cili quhet Gazmen, unë kam thënë dua një vajzë që quhet Adela, prindërit fillojnë, familia, nga është, nga vjen, nuk mund themi se kemi pasur vështirësi, më pas gjithçka ka rrjedhur fare mirë. Ajo që besojmë të dy së bashku, që ndikon shumë pozitivisht në marrëdhëniet tona dhe në mënyrën se si shprehemi, besojmë fort se tashmë mbas afro 11 vite martesë, besojmë ke fakti se ndajmë të njëjtat parime, të njëjtën vizion për jetën, të njëjtën mënyrë të ndërtuarit të një familje të shëndetshme. Që ditën e parë që jemi lidhur, kemi besuar fort se vetëm duke punuar, vetëm duke u mbështetur fort tek njëri tjetri, do të mund të arrinim të dy së bashku të kishim atë familje që secili veç e veç ka imaginuar më parë. Dhe besoj se fal këti perceptimi që kemi të dy, fal mbështetjes të njëri tjetëri, kemi arritur që ne t'jemi shumë të knaqur me njëri tjetërin, me familjen që ne kemi. Etapat e shpejta që ndodhën në jetën tuaj, finalizuat në 98-ën me martesën. Çfarë ishte kjo pjesë? Si e përjetuat faktin që vendosët martoheshit dhe ishit aq afër kurorëzimit final të lidhjes? Personalisht ka qenë kënaqësi shumë e madhe, sepse me zi pritësha që tisha zonjë shtëpie, të kisha përgjegjësi dhe detyrime. Dhe kjo është vërtet kënaqësi, do të thënë të kesh dikë për cilin do duhet, nuk je më vetëm për të bërë llogarit apo për të bërë një plan. Dhe sidomos për një femër që jo dreka, pazari, shtohen, megjithatë unë kisha dëshirë që të provoja veten dhe të isha e tillë, që e bëja edhe këtë gjë. Dhe vërtet që e kisha me kënaqësi këtë hap të martesës. Domethënë, nuk më pëlqente më ajo e të shkuarit në shtëpi, çdo gjë gati, si të gjithë gocat, e mamat edhe çunat, po ashtu. Po për gati? Ne kemi ndetur afërsisht një vit njohje, një vit fejes, domethënë këto fazat të një lidhje, faza tradicionale dhe temi, kemi kaluar, por ana negative ka qenë fakti se jemi një orë në periudën kur vëndi kalon të një kriz të për të madhe, ishte vitin 97, dhe mundësit për të levizur lirëshëm, për të uarktuar, ishin të për të pakta. Po thuaj se ishte e njëta gjë, dilnim mbas diteve, bënim një shëtitje, fatmirësisht Durrësi ka bregdetin. Dhe afërsisht, apo saktësisht, pas një vit fejese, biseduam të dy dhe vendosëm që të vazhdonim me fazën tjetër, me martesën. Nuk më kujtohet saktësisht sa muaj më parë kemi biseduar dhe kemi vendosur për datën, por kemi zgjedhur fillimin e shtatorit për të bërë dasmën, ka qenë 6 shtatori i 98-s. Po për shkak të mundësive të strehimit që kishim, në familjen time, unë kam një vlla dhe një motër, unë jam fëmija më i vogël. Vllai ishte i martuar, e vetëm mënyrë, e vetëm mundësi ishte që
ne duhet të sistemohesh ndiku, pasi do ishte pa kuptim që të ngjeshëshim në të njëjtin apartament të gjithë. Patëm mbështetjen dhe të prindërve qoftë mi, qoftë prindërve të Adeles, dhe kemi filluar që nga dita e parë në një apartament të marrë në Qera, ku përafërsisht 2 muaj, pasi e morëm 2 muaj më parë, të dy së bashku shkonim mbas dite, sistemonim, e lyhem, e pastruam, dhe që nga dita e parë, kemi qënë në shtëpinë tonë, ku naturisht Adela, si qëta, me përpjeket maksimale për të marrë kompetencat e zonjës së shtëpisë. Në fillim me ato vështirësitë të këndshme, që tani i kujtojmë shpeshherë me shaka, Adela e tha që ishe mësuar që prindërit në bënin po thuaj gjithë shka, kur bënte supë, bënte për 4 ditë. Bënte shumë. Dhe u dote një farë kohë që të fillonte të raciononte që ishim 2 vetë. Tani me siguri që situata është në kontrol të plotë. Gjë tjetër është se në atë kohë punoja në 2 punë, edhe punoja shumë dhe doja të punoja dhe s'mund të hiqja dorë. S'doja të hiqja dorë. Dhe kjo ishte diçka plus, shtesë, të gjitha i doja t'i bëja, dhe detyrimisht stresohesh, fillon me e kuptoj. Problem. Për të përcjellë sa më burë të emocione, do ftoj një këngëtare. Është Samantha Caravello me Do të të dua përsëri. Tek martesa, që sjell në jetë fëmijën e parë. Mbas 3 vjetësh të lindjes së anës, të vajzës tuaj të parë, kuptoni që Adela është tazan me Jonin, me djalin. Çfarë solli ky moment në lidhjen tuaj? Saktësi, do të them, ne vendosëm të kemi fëmijën e dytë dhe në muaj ndërko kishë ndodhur shumë hapat, rëndësishëm kishim shtëpin të onë. Gazi kishte ndërko studion e ti. Dhe ishte vërtet në momenti që mund të kompletoheshim edhe me një fëmijë të dytë. Në muajin e 8 të shtazanisime, Gazi merë një propozim nga Siemens Voith. Siemens, si supervizor i rekonstruksionit bistricës, hidrocentralit bistricës në Sarand. E diskutojmë, Gazi e kishte me shumë qef që të shkante, sepse me ndonte që ajo pun i duhej në karierën e ti profesionale, dhe vërtet e dante. Unë me kisha, me thanë drejten, me cikletë, sepse isha në muajnë e fundit, hyja në muajnë e fundit, Gazi do duhet të shpërngulej në Sarandë. Me gjitha të vendosim që Gazi të shkoj, dhe Joni ka lindur ndërkoj që Gazi ishte në Sarandë, me sigurisht nuk e njoftuam, sepse gjitha e rrugë e gjatë, do detyroj të nëzitante, dhe ka marrë vesh në basi linda, Jonin. Ka qenë një periudhë e vështirë, sepse në basi linda Jonin, Gazi vazhdoj edhe 9 muajt e tjerë në Sarandë, dhe gjithë muajt e parë të ambientuar e tim me 2 fëmi, që janë vërtet të vështirë, unë isha vetëm. Sigurisht kisha pranë gjithë familjarët, prindë e Gazit, prindë e mi, motra Gazit. Por, si do qoftë, ajo darka ishte vërtet e vështirë. Kur erdi Gazi që mbaroj projekti, diku nga vera, Joni ka qenë gjaj rritur,
vinte çdo fundjavë, patjetër. Por ka qenë periudhë vështirë. Tani e kujtoj me kënaqësi. Kujtoj me bukurat. Para se të flasim për Jonin, do doja fillimisht të flisnim për Anën, për fëmijën e parë. Natyrisht ndryshoi shumë në jetën tonë dhe në lidhjen tonë. Ndikoi pozitivisht. Që nga momenti që morën vesh që fëmija i parë ishte vajzë, e mirëpritëm që të dy, pasi ishte pak ai meraku që ne meshkujt duam djalë fëmijën e parë. Sapo doktor Alim Kosova ndiqte shtatzanin e Adele, sapo doktori na tha që është vajzë, kemi rënë dakord edhe për emrin, dhe që afërsisht kur ishin muajin e 5 apo 6 të shtatzanis, ne fillonin të i thërisim Ana, ishte një emër që u mirëprit nga të gjithë familjarët. Ndryshoj shumë një jetën tonë, për mirë. Pas afërsisht, kur Ana ishte 2 vjeç, morëm shpinë tonë, ku banojmë akoma. Dhe aty më pas vendosëm që të bëheshim edhe me fëmijën e dytë. Ka qenë, si shtatë a dira, një vendimi vështirë, fakti që unë duhet të shkoja të punoja në Sarandë. Për shkak të shtatzanisë Adeles, por edhe si kur të mos ishte, mu do mduhej të rria gjatë gjithë javës atje dhe shkoja, kthesha në fundjavë, më pas të hënë në gjesë herë largohesha. Por të dy së bashku vendosëm, pasi përveç aspektit profesional, ishe një eksperiencë shumë e dobishme për mua, naturisht edhe financiarisht në ndimonte, e përmënda pak më parë që e kemi bazuar gjithë shka, mbi punë, dhe ka dhe një element tjetër pozitiv që ndikon në marrëdhënjet tona, se kur vjen fjala për punë, edhe Adela është shumë e dhënë në bazë punës, që kështu i falim njëri tjetrit mungesat apo orët e gjata në punë. Dhe kemi... Kemi mirëkuptim, kjo ka ndikuar më pas dhe në punën time si politikan, pasi, le të themi, problemin e mungesës apo të vonesave të mija në shtëpi, Adela e ka pas dhe më parë. Unë e kam kaluar gjithmonë me një fjali që unë ri pak, por ri cilësisht. Dhe... Dhe... kuptohet, kur vitet kalojnë, fëmijët tani janë rritur, Ana është 9 vjeç e gjysë, Joni është 5 e gjysëm, i kanë kaluar. Kanë filluar tani ata kërkojnë llogari, apo kërkojnë që babi të kthehet më herët në shtëpi. Nuk e di nëse i ka instruktuar Adela apo jo. Nuk më duket kështu. Okej, ndjekim një material me që jemi në këtë kuadër të bisedës. Ndjekim një material filmik, është emocionus. Erdi një mikesh, po erdi edhe një mik. Erdi edhe Joni, e? Zemër. Ana ka diçka për të thënë. Ka për t'ja thënë babit, e? Do kërcem. Presim një muzikë. Thank you.
këtë moment ndjekim së bashku një lojë që ne e bëm kur u takuam bashk. Është kodi dashurisë, është një nga hapat e programit ton. Ta ndjekim së bashku dhe shohim çfarë ka ndodhur me mamin dhe babin te loja. Mirë. A e mbani mend ditën dhe datën e njohjes? Po, në fakt jemi njohur në muajin maj të 96-s, por për të dalë për herë të parë kemi dalë me 13 qershar. Që në qoftë se quhet kjo dita tamam e njohjes, 13 qershar të 96-s. Si datë njohje kemi 13 qershorin e vitit 1996. Ka qenë dita ku kemi dalë për herë të parë të dy së bashku. Dashuria juaj ishte dashuri me shikim të parë? Po, domethënë është tamam. Ose fillimi i dashurisë është me shikim të parë. Pastaj sigurisht që vazhdon me njohjen. Besoj se po, ishte një pëlqim me shikim të parë, i cili natyrisht më pas ndikoi që dashuria jonë të ishte e tillë dhe e fortë. Që materiale fotokopionte atë ditë Gazi? Gazi atë ditë kishte bërë një dërgesë nga puna në DHL dhe fatura i duhej fotokopiuar. Shkonte zakonisht në një zyrë tjetër, ajo kishte qenë mbyllur dhe hyn rastësisht në agjensinë ku punoja unë. Ka qenë një faturë e një dërgese me një shërbim postar, më duhej një fotokopje dhe duke kërkuar nëpër agjensitë pranë zyrave ku bëja dërgesën postare, hyra në agjensinë ku Adela punonte dhe aty me shikim të parë lindi dhe njoja jonë. Ku e keni pirë kafen për herë të parë? Po, këto e mbajmë në shumë mirë, në plazh, tropikali vazhdojnë edhe sot tjetë, sigurisht që ka qenë ndryshe, po atje, te, në Plepa, tropikali në Plepa. Kemi pirë kafen e parë në një lokal në plazh, në Plepa të Durrësit. Që model i kishit flokët atë ditë? Flokët më ka pas po të gjata, po i mbaja gërshet. Vazhdimisht me gërshet edhe atë ditë ashtu i kam pas. Atë ditë Adela i ka pasur flokët të mbledhura, gërshet, ka pasur të veshur një bluzë ngjyrë rozë të lehtë. Sa herë në javë luan Gazi futboll? Gazi luante 2 herë në javë futboll. Pastaj me kalimin e kohës, kur ka pas ato periudhat që punonte në Saran, sigurisht që e ralloj, por nuk e hoqi. Kur ishte në Saran, luante një herë në javë, kur vinte, tani sigurisht që e ka eliminuar, luan shumë rallë. Unë kam pas luajtur rregullisht, 2 herë në javë futboll, tani për shkak të impenjimeve, pothuajse kam të pamundur që të vazhdoj të ushtroj hobin tim. Kush nga ju e ka propozuar emrin e anës? Unë nuk du të heq dorë që e kam dashur dhe unë këtë emër, me gjithë se Gazi e ka propozu. Por nga që unë e kam pas gjithmonë qef, në momentin që Gazi e tha emrin, unë thash, do t'a kem thënë unë më përpara, pavarësisht se sigurisht që s'e kam thënë unë më përpara, po ishte një dëshirë e imja për këtë emër, qur kam qenë gocë, më pëlqente. Fillimisht e kam thënë unë, por ishte emri cilin dhe Adela kishte në mendje, dhe që në momenti që kemi marrë vesh, që fëmija i parë ishte vajzë, kemi rënd akord që emri do të ishte Ana dhe nuk kemi pasur asnjë lloj diskutimi dhe debati lidhur me këtë emër. Po emrin e djalit Jonit? Për emrin e Jonit pati më shumë ardhua më shumë kohë për ta zgjedhur. Unë e kisha vënë në listë dhe Gazi e miratoi. Emrin e Jonit e ka propozuar Adela, fëmija e dytë Joni. Në momentin që morën vesh që ishte djalë, unë kisha vetëm një kusht që emri të ishte një emër shqiptar. Adela hartonte listën dhe unë spontoja ato emra cilët
nuk më pëlqenin. Ram dakord me emrin jam dhe jemi të kënaqur me zgjedhjen që kemi bërë. Cila ka qenë dhurata që i keni bërë për herë të parë gazit? Po, ka qenë, me sa mbaj mendu, një stilolaps i mirë, vura dhe një dedikim. Kjo ka qenë, me, nuk e mbaj mendu sakt që kjo ka qenë e para, po jo, po besoj se kjo. Në mos gaboj, një stilolaps, i vendosur në kutin e ti, kuti e cila ka një dedikim, kuti cilën akoma e ruajm. Kush mendoni se i fiton zgjedhjet? Sigurisht PD-ja. Unë besoj dhe jam i bindur se zgjedhjet i fiton Partia Demokratike, por mbi të gjitha fiton Shqipëria, fiton Shqiptarët. E rëndësishme është që ne fituam lojën sot. Në ditën tuaj të njohjes, në një përvjetor të mrekullueshëm. Dhe e kemi bërë si traditë tashmë që çiftet që fitojnë lojën e të vërtetës, të njohjes, përfitojnë nga ne një udhëtim shumë të bukur, por jo, mosu ashtu, nuk do udhëtojmë nesër, do mbarojmë dhe zgjedhjet, dhe pastaj kështu të katër, si që shofë, kaq të bukur, kaq të mrekullueshëm, do të çlodheni në një nga vendet më të bukura të Shqipërisë. Juve keni detin Adriatik në Durrës, nuk e ndroni me asnjë gjë, për sa kohë jetoni aty të lumtur, por ne do t'ju ofrojmë një tjetër mundësi mbas zgjedhjeve. Të dashur miq, kemi zgjedhur një epilog me një histori dashurie që nuk ka nisur në breg të detit në këtë moment që flas, por në bregun e liçenit, sepse jemi mësuar që në programin ton ta kemi her pas here të pranishëm poetin e madh Las Gush Poradeci. Do ftoj edhe një këngëtare, Samantha Caravello, të këndojë një këngë të mrekullueshme me tekst të Las Gush Poradecit dhe muzikë të Josif Mingës, vetëm për familjen Oketa.